7 miliard euro janë parashikuar nga Bashkimi Evropian për periudhën 2015-2020 për të përballuar krizën e emigrantëve në vendet e Evropës. Sipas të përditshës italiane Repubblica, vetëm për Italinë janë akorduar rreth 510 milion, ndërsa për Britaninë e Madhe 370 milion. Fondot që do të akordohen do të jenë për azilin e emigrantëve, për integrimin e tyre dhe për sigurinë. Gjatë kësaj kohe Bashkimi Evropian ka punuar shumë për të parandaluar tragjeditë në det. Sipas të dhënave nga operacionet e kërkim shpëtimit nga një qershori janë shpëtuar 50.000 persona. Vetëm ditën e sotme janë shpëtuar 233 emigrant nga roje bregdetare, të cilët ishin drejtuar brigjeve të Italisë. Ndërkohë, Organizata e Kombeve të Bashkuara i ka kërkuar Francës hartimin e një plani të menjëhershëm për emigrantët të cilët mbërrinë në Francë. Zëdhënësia e Kombeve të Bashkuara ka deklaruar se emigrantët kanë nevojë për mbrojtje dhe akomodim gjatë kohës që ata janë duke plotësuar dokumentat për azil. Ajo gjithashtu i kërkoi Bashkimit Evropian gjetjen e një zgjidhje për këtë problem. Organizata ndërkombëtare për emigrant pak ditë më parë bëri publik disa shifra tragjike, ku brenda vitit 2000 persona kanë humbur jetën në detin Mezde, në shpresë për të arritur brigjet evropiane. Raporti bën me dije se pjesa më e madhe e viktimave kanë vdekur në kanalin e Sicilisë.